32-vjeçari Genti Hisaj nga fshati Kagjinas në Kolonj humbi jetën pas shqetësimeve që kishte pasur nga një dhëmballe prishur. Prindrit e Genti Hisaj thonë se e vdekja e birit erdhi pas mjekimit që mori për dhimbjen që kishte. Nëna pretendon se i biri ka ndruar jetë nga qetësuesit që piu për dhëmballën, të cilat e kishte marrë me rekomandimin e dentistit. Erdhi djalina Erseka. Hatë me plurë e kish pirë. Tre kokra, tre lojet kokrave që i kish marrë pas, i piu këtu, erdi në ora 10, në ora 10 e gjysë mi piu ato pase. Kur erdi që nga Erseka, ju ishte bërë shpelë, në dirsë, kish dërsirë, po nga jo mbaso. Lenci i kishte dhe në recetë, edhe vajti në farmaci, pasaj djali atje i mori. Dersa erdi dhe dersa që u smurë djali që u shtri që i edha unë ashu, a ju ashu ishte i smurë ishte. Kur hyra në guzhinu, në djali ishte shtrirë atje. Thirë o genti, e fërkova nga duartë, kishë për djali akullu i fësat nga duartë. Asë më përgjith, asë më beri. Nëna e genti të regon se e djali nuk ishte pasur asë një shqetësi më parë dhe kërkon të zbardhen shkashit e vdekjes. Lindi djali që kur ishi voglë fëmijë, nuk ishi shtra një në spital, s'kishë bërë një gjilparë në trupë ca juve. Sa në kosh asë përgje. Edhe gripra ta të rralë, rralë e zinin. Të drejtën të zbardhe e drejtë e djalit. Ekspertiza mjeko-ligjore është ajo që du të përcaktoj shkakun e vdekjes të 32-vjeçarit.